Mi mbroma, sot opozita e kuptoj se 1 herë 6 është më shumë se 1 herë 1. Më mirë se sa tim ditë në Tiranë, vendosi të shpërndaj në 6 rrethrotullime protestuesit e saj dhe deri në fund me qetësi dhe marrëveshje me policinë. Policinë e cila tha se nuk do të lejonte bllokimin e rrugëve, por përfundoi të kërkonte në një moment leje djalit të Fariballiut për të kaluar autoambulancat me të sëmurë. Gjithsesi, opozita tentoi të jepte një mesazh se ishte aftë bllokonte trafikun nëse nuk ndurën policia. Por sa mund të afrohej kjo mundësinë e qeverisë teknike? Dhe nëse kjo sonte ishte vërtet një mosbindje civile, sa gjas ka kjo që të prek emocionalisht ramën dhe t'ja jap ai vetë me ndërgjegjet e vullnet plot karrikën e kryeministrit dikujt tjetër që t'i pëlqejë Flamurnokës dhe Balliu Junior? Sigurisht më shumë shanse ka që po të ngrejmë sytë sonde nga antarkë, nga qielli të shikojmë ndonjë UFO. Mundësia e një trurit qetë të thjellë në kryet opozitës bën që dhe reagimet e tyre të jenë konfuze. Megjithëse qoftë Meta apo dhe Berisha nuk shuhen për në një thjellësi të madhe në marrë vendime të rëndësishme, gjithsesi qenia e tyre në arrest Zenburg i bën mbështetjet e tyre edhe më shumë paqartë. Protesta e sotme acaroi qindra e ndoshta mira qytetarë të kapur në kurth në rrugët e Shqipërisë. Por ato thotë kjo se në zgjedhjet e ardhshme këta mira qytetarë do të votojnë kundër Edi Ramës, që kështu PD dhe PL mos bllokojnë rrugët. Sot u konfirmua sërish se më shumë se sa në udh kryqe, opozita është në një udh kryq, nga i cili nuk e nxjerr dot qoftë edhe një qeveri teknike. Po sot ka patur edhe një zhvillim tjetër interesant. Ka Freddie Mercury, ka Freddy Krueger, por ka edhe Freddie Bellairs. Freddie Bellairs është referuar sot parlamenti shqiptar aty në njoftim zyrtar, personi të dënuar për blerje votash, i cili sot ka tentuar një rikthim triumfant në Tiranë, kësaj radhe si eurodeputet. Por në vend të dafinave ka marrë mbi kurriz dhe fytyrë vezë kos dhe akuzën e tij të paprovuar, por edhe të pandushkuar. Ato të pjesëmarrjes në masakrën e peshkëpisë në prill 94-s, kur një organizatë terroriste e ashtu quajtur Bore Epirote mori autorsinë e vrasjes së dy ushtarakëve të parmatosur shqiptar në kufi me Greqinë. A është ky fundi i parodisë greke me Freddie Bellairin dhe fillimi i një klime të re mes dy vendeve? Edhe për këtë do të flasim sot. Sigur. Mi se vini në rrjetësor, me mua në program janë dy kolegët e mi me cilët do komentojmë këtë zhvillim sotëm të rëndësishëm protestën e opozitës e cila nisi me shumë zhurmë, por përfundojnë që si rreth orës 20 fiks në disa qendra të trafikut kryesor kombëtar. Skënder Mixhosi, nga Eva News Pikalem, më mbrëma Skënder, dhe kolegu im, mentor në Saku, përshëndetje mentor. Përshëndetje. Por fillimisht, kuptojmë se çfarë, ose më saktë si u mbyll protesta, cilën e keni ndjekur live në disa këndë vështrime të ndryshme me lidhje, me raportime, me dronë, por edhe me komentatorë në studio këtu në ABC News. Lidhem me njerë me mbikalimin e kamësës në hyre të Tiranës me kolegun tim Ermal Via. Mi mbrëm Ermal. Mi mbrëm Asagor. Atere, me sa kuptuam, lideret e evolucionit opozitar bërtitën fitore në mbyllje të protestës od nora 20 të mbikalimi kamësës, apo jo? Ishte zoti Flamurnoka i cili mbylli le të themi edhe protestën këtu pranë mbikalimit të Kamzës, ku duhet thënë se nisi prej orës 17, ku pati një bllokim të rrugës, ku kryesisht deputetët e Partisë Demokratike vendosën automjetet e tyre në të dyja anët e rrugës, duke bllokuar kështu për 3 orë rrugën. E më pas pati po themi edhe disa momente tensioni mes sërish kanë qenë deputetët e Partisë Demokratike që kanë tentuar të largoni kordonin efektive të policisë së shtetit, që duhet thënë se në asnjë moment nuk ndryn për të parandaluar protestën apo për të larguar protestuesit nga rruga, por në momentin ku po afrohesh edhe ora 20, efektivet e policisë filluan po thuajse të merrnin pak terren duke bërë të mundur po themi më pas largimin e protestuesve nga rruga, por në asnjë moment nuk bën ndryrje në drejtim të tyre. Nga ana tjetër, rreth orës 19:55 minuta ka qenë zoti Flamurnoka i cili njoftoi edhe mbylljen e protestës, ai e cilësoi si një arritje të madhe në fakt, por nuk ka qenë po themi një pjesëmarrje masive nga ajo që dukeshe me sy të lirë, kanë qenë një grumbull njerëzish të cilët kanë bllokuar të dyja anët e rrugës e më pas kanë qëndruar për 3 orë këtu në mbikalimin e Kamzës. Kjo ka qenë le të themi një përmbledhje për rreth 3 orë protestës ku nuk ka patur fjalime në asnjë moment nga deputetët e Partisë Demokratike apo eksponentë të saj, por ka patur vetëm bllokim dhe ata e kanë cilësuar pra si një mosbindje civile duke qëndruar në të dyja anët e rrugës dhe duke mbajtur atë të bllokuar për rreth 3 orë. Ermal Via, faleminderit, faleminderit për raportimin tënd për më shumë se 3 orësh nga ai vend i cili u bë i famshëm fakt
pak ditë më parë, pasi është vendi ku u arrestua dhe Ilir Meta. Ermal Via drejt për drejt nga hyrja perëndimore e Tiranës. Po, le të themi, nëse referohemi termave luftarak, i pari që u çlirua ishte rreth rrotullimi i Bradhasheshit që përbën edhe temi ndërthurjen e rrugëve nacionale në disa drejtime, në aksin perëndimor përmes Rrokuzhinës dhe në aksin juglindor përmes Elbasanit dhe Librazhit. Gerta Vasku është aty për ne, mirëmbrëma Gerta. Atëherë nuk zgjati 3 orë bllokimin në rreth rrotullimin e Bradhasheshit, sikurse kishte njoftuar Partia Demokratike në fakt që do të zgjaste, ishte edhe periudha kohore që do të zgjaste bllokimin në disa akse të vendit, të paktën 45 minuta përpara se të plotësohej 3 orësh i bllokimit të këtij aksi. Policia, efektivet e ekipit të shqiponjave, por edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë ndërhyjnë duke bërë të mundur zhbllokimin e këtij aksi duke i spostuar protestuesit në anë të rrugës, ndërkohë që bën edhe shoqërimet e protestuesve të cilët të bllokuan rrugën. Në këto momente, sikurse e ndjekim edhe nga pamjet e drejtë për drejta, ky aks vijon qarkullimit, duket pra se ka një trafik të rënduar për shkak se ka qenë të më shumë se 2 orë i bllokuar për shkak të protestës së opozitës që u zhvillua në këtë aks, ndërkohë që vijojnë të qëndrojnë pra në këtë aks efektiv të policisë rrugore që sigurisht duhet të bëjnë monitorimin e trafikut. Pra ka qenë aksi i parë që u zhbllokua më herët ky në aksi i rreth rrotullimit të Bradhasheshit, që është një pikë nyje kyçe e që lidh qytetin Elbasanit me disa zona të vendit. Ka pasur një konfrontim pra nga ana e protestuesve me forcat e policisë në momentin kur këta të fundit ndërhyjnë për të zhbllokuar aksin rrugor, ndërkohë që rreth orës 19:15 minuta u bë i mundur hapja e qarkullimit në të dyja senset e lëvizjes në këtë aks rrugor. Në fakt, Gerta, ai është një nga akset i cili është i rënduar në çdo rast, pasi le të themi ata që i drejtohen fundjavave Bregut apo Pogradecit dhe Korçës e dinë shumë mirë që ajo është një nga zonat më të rënduara në trafik në çdo rast. Pra imagjinoj se sa i ngarkuar ka qenë këto kohë, ne patëm edhe intervista dhe njerëz të tjerë cilët në fakt thjesht donin të shkonin në shtëpitë e tyre, por ti the që dhe ne i pamë dhe me pamë që në këtë pikë të Elbasanit ku bllokua trafiku pati dhe shoqërimet e para apo jo? Po, në fakt kanë qenë disa të shoqëruar mes tyre edhe një grua e pjesë e forumit të gruas të Partisë Demokratike në degën Elbasanit. Ka pasur disa të shoqëruar nga ana e policisë, të cilët u hipën më njëherë në furgonat e policisë dhe janë drejtuar drejt komisariatit të Elbasanit. Më njëherë pas këtyre shoqërimeve, pas tyre kanë shkuar dhe eksponentë të Partisë Demokratike, zoti Ivi Kasti, drejtuesi e politik i qarkut të Korçës, gjithashtu deputeti Tomor Ali Zoti, por dhe eksponentë të tjerë të Partisë Demokratike, të cilët shkuar më njëherë në komisariatin e Elbasanit aty ku janë të shoqëruar tashmë disa protestues të cilët bllokuan këtë aks rrugor. Në fakt ka pasur thirrje të herë pas hershme nga ana e policisë së Elbasanit këtu në këtë aks, drejtuar protestuesve që të zhbllokojnë rrugën duke qenë se kjo është në kundërshtim me ligjin, pra është një vepër penale. Nuk ka pasur zhbllokim të rrugës nga ana e protestuesve dhe u desh më njëherë ndërhyrja e policisë për të bërë të mundur lirimin e rrugës dhe lëvizjen e lirë të qytetarëve, të cilët kanë për hir të së vërtetës kanë qëndruar me orë të tëra të bllokuar në trafik për shkak të bllokimit nga protesta e opozitës. Gerta Vasku, faleminderit live nga rreth rrotullimi Bradhasheshit në hyrjet e Elbasanit. Ndërkohë, është një nga akset apo rrathët e këtij revolucioni rrugor të opozitës ka qenë edhe ai në hyrje të Durrësit. Leonida Musaj është atje për ne. Leo, mi mbroma, atëre një përshkrim i shkurtë, 60 sekonda i asaj që ndodhi, ose më saktë asaj që nuk ndodhi kësaj radhe në protestën e opozitës në Durrës. Më mbroma, Koli, në fakt ishte një protest e qetë ku në hyrje të qytetit të Durrësit, pa mbikalimit të Shkodetit, rreth 200-250 protestues që ndruan për rreth 3 orë pikrish në këtë segment të rrugor. Policia kështë marti gjitha masat duke evituar çdo konfrontim me protestuesit, duke i lënë ata të qetë të vazhdonin në protestën e tyre. Si që thashë edhe pak më parë, policia kishe evituar të gjithë trafikun që pritej të vijnë nga Tirana në drejtim të qytetit të Durrësit, duke
e shpërndar atë në rrugët dytësore në afërsi të mbikalimit të Tllakës dhe më herët në afërsi të Maminasit, kështu që në një farë mënyre në protesta e opozitës këtu në qytetin e Durrësit nuk është se e arriti qëllimin e saj, pasi qëllimi ishte që të bllokonte akset rrugore të mos lejonte automjetet që të lëvizin lirisht në rrugët e tyre. Pra në një farë mënyre policia i kishte marrë më herët masa se sa protestuesit. Okej, okay, faleminderit Leonida Musaj, i cili flet nga Durrësi, e ka ndjekur protestën për 3 orë. Ndërkohë një nga rrathët që e kaloi ekuatorin dhe u fut në jug të Shqipërisë, ajo në jug të Shqipërisë protestën ishte pikërisht ai në Fier, i nën kalimit Levanit në Fier, pikërisht në ndarjen aty ku ndahet rruga që e Fierit dhe vazhdimin e saj për në Vlorë. Tonika të shpërne atje në raportimin mbrëma Toni, atëre na përshkruaj pak 60 sekonda se çfarë ndodhi atje, protesta u duk e shet, nuk pati në incident apo në një teprim as nga njëra pala, as nga pala tjetër, me gjithë se rruga u blokua për gati 3 orë dhe besoj kjo ka sjell goxha temi nga kesa në trafik, apo jo? Pa dyshim, nuk ka patur problematika, nuk ka patur incidente, ka qenë e qetë nëse mund temi. Në fakt, edhe policia ka qëndruar në gatishmëri duke ndjekur në distancë të gjithë protestën që është zhvilluar nga opozita në nën kalimin e Elevanit. Ka patur një blokim të segmentit rrugor të asaj që vin nga Gjirokastra në drejtim të Fierit dhe nga Fierit në drejtim të kryeqytetit më pas. Megjithatë, policia ka bërë dhe ka gjetur rrugë alternative të cilat kanë bërë të mundur më pas qarkullimin në automjeteve, teksa kanë qenë bllokuara vetëm disa mjete të tonazhit të rëndë. Ajo që vlen për të theksuar lidhet me faktin që autostrada nga Vlora në drejtim të Fierit ka qenë totalisht e kalueshme, ka qenë pranie policisë që nuk ka lejuar bllokimin e saj dhe gjatë gjithë kohës së protestës automjetet kanë vijuar lirisht dhe normalisht qarkullimin në autostradën Vlorë-Fier. Mirë, të falenderoj, Toni, vetëm një pyetje të fundit kisha unë. Nuk e di sa, okay, ju keni qenë sigurisht në fokus të vëmendjes pasi temi normalisht përplasit janë ata që tërheqin më shumë interes, por me njerëzit, me komunikimin njerëzve, si ishte, pra çfarë efekti pati kjo protestë tek njerëzit, tek ata që ishin aty, tek ata që ndoqën, tek ata që ndoqën pak distancë, tek ata që ndoqën nga makina? Ka patur, ose u fol në fillim që në protestë do të ishin pranishëm nga tre qarqe, nga Vlora, nga Fieri dhe nga Gjirokastër. Me i dhe atë, më duhet të them të pak nga ju që në kam dëgjuar dhe nga njërzit, nuk ishte pritshmëria, ndoshta edhe për numrin e pjesëmarrësve në protestë, edhe pse të pak të nga përfaqësues të Partisë Demokratike u deklarua që ishte i protest e parë dhe në pas dhe të vijohet me të tjera në vijim. Normalisht, ata kanë qëndruar të ndarë në grupime edhe protestuesit cilët ishin pjesë e saj, apo qytetarët që kishin ardhur nga Vlora, Fieri, apo edhe nga Gjirokastra, duke patur më tepër diskutime me njëri tjetrin se sa për të protestuar, apo për të hedhur edhe parulla kundër qeverisë, apo edhe të tjera si këto. Pra, kjo ka qenë, nëse mund të themi, në thelbo në sens të kësaj proteste që ndodhi në kalimin e Levanit. Eltonika, faleminderit shumë për raportimin dhe për durimin gjithor në raportimin tënd gjatë tyre 3 orëve në ABC News. Ndërkohë, rreth rrotullimi i lotit, ndoshta pati edhe temi nuk pati incidente, por pati temi momente interesante të mënyrës si protestuan njerëzit. Për shembull, u përmend shumë emri Ilirmetës, Lironi Ilirmetën, pati kalorës që u shfaqën protest pro Ilirmetës, njerëz që i ushtrin zjarfikseve në rrugë, pasi ato erdhën aty për të çuar disa zjarre që u ndezën nga protestuesit. Pra ishte një atmosferë temi disi më artistike e kësaj proteste, në cilën e ndoqi për ne Ervin Leka. Më mbrëmë Ervin, atëre na përshkruaj pak çfarë ndodhi në bllokimin e përkohshëm të këtij aksi që është jo thjesht nacional, por është edhe ndër temi aks kombëtar që ne na lidhet edhe me Kosovën, pasi aty është dënyja kryesore që themi që lidh rrugët kombëtare me rrugën e kombit. Në fakt, protestuesit janë mbledhur në dy grupe, një në hyrje të autostradës që vjen pra nga Lezhë në drejtim të Laçit, ndërsa grupi tjetër është mbledhur në afërsi të zonës së Laçit, pra ku
protestuesit kanë dalë në rrugë duke bllokuar tashmë për disa orë edhe pjesën e lëvizjes së qarkullimit të automjeteve. Ndërkohë policia si duket kishte marrë një plan masash paraprak për shkak se të gjithë trafikun e ka devijuar në rrugë dytësore për në Milot dhe më pas duke ndjekur edhe rrugën e vjetër të Laçit dhe këtë mënyrë pra është bërë edhe lëvizja e qarkullimit të automjeteve për të mos pasur një bllokim. Ashtu siç e thatë edhe ju, pra kemi pasur edhe disa persona, një nga prej të cilëve ka përdorur edhe një kal për të ardhur në këtë protestë. Kemi parë shpeshherë edhe protesta e kryeministrisë apo tek protesta që janë zhvilluar në Kuve dhe si duket ka zgjedhur këtë metodë për të ardhur në këtë protestë. Ndërkohë incidente nuk janë shënuar, ka qenë vetëm një moment ku forcat zjarfikse për shkak të një zjarri disa shkurrëve që kanë zgjedhur protestuesit e opozitës për të djegur, kanë ndërhyrë për të shuar flakët dhe aty pati në fakt një përplasje të vogël me efektivët e zjarfikseve për shkak se nuk donin që të lejohej fikja e zjarrit, por ata janë futur në një pjesë pamjet e një protestuesi i cili ushtrit tek pranë rrotave të zjarfikseve, dhe temi ta kujton sigurisht pak me humor. Pikërisht. Një ngjarje shumë të rëndë atë të shtypjes së protestës në Tiananmen 89 kur një student me guxim u vu përballë tankut ushtrisë komuniste kineze, pa me sigurisht përsëriten një rrethana shumë të qeta, por këto janë pamjet e bllokimit të zjarfikseve nga disa protestues. Tani protesta u shpërnda, ka patur shoqërime ndër protestuesit. Protesta është shpërndarë qetësisht si duket ashtu siç e zhvilloi, megjithatë shoqërime deri në këtë moment ku ne po flasim nuk ka pasur. Megjithatë sipas informacioneve që kemi marrë nga komisariati i Laçit, për shkak se kemi pasur prezent edhe shefin e komisariatit të Laçit, janë disa persona që pritet të procedohen penalisht dhe do të shikohet nëse do kemi apo jo edhe arrestimin apo shoqërimin e këtyre personave. Hermi Lega, faleminderit për raportimin tënd nga Miloti. Lidhja e fundit me rreth rrotullimin e fundit ku opozita ka ardhur rreth e rrotullut rrugëve të Shqipërisë aty në rrugë Gjin, Edisona gazetare ajon gjendet atje. Më mbrojmë Edisona atere, në to e pak për eturin e protestës në një tjetër pik të rëndësishme, aty ku le temi lidhet rruga që lidh aksin lindor të Shqipëris me aksin juk përëndimor, pra me rrugën që shkon të poshtë për në Lushnjë e Fjerë dhe më pas në Vlorë, një tjetër një e rëndësishme e trafikut. Në to e pak se qëfar ndodhe aty? Ju përshëndes, ndoshta ishte protesta më fajsore e zhvilluar gjatë ditës së sotme për shkak se përgjatë 3 orëve në rreth rrotullimin e Rogozhinës nuk u shënua asnjë incident dhe sa i takon lëvizjes së automjeteve, policia kishte marrë të gjitha masat për të hapur rrugë dytësore nga ku u mundësua dhe lejimi i kalimit të automjeteve. Pra nuk pati pengesa sa i takon kalimit të automjeteve, të gjitha akset kishin dalje dytësore dhe lëvizshmëria vijoi në rrugë normale. Ndërkohë që ashtu si që kemi raportuar vazhdimisht, numri i pjesëmarrjes ishte në nivele të konsiderueshme, por pjesa më e madhe e atyre që mund të themi ju bashkuan në rastësisht protestës ishte e banorve të zonës të cilët kishin mbaruar punët e tyre dhe dëshironin të shkonin pran banesave, por që e patën të pamundur disa prej tyre që të kalonin për shkak se rreth rrotullimi ishte i bllokuar. Edhe pse policia e cila ndodhej në vendin e ngjarjes bëri thirrje të paktën 2 herë për hapjen e akseve, por kjo nuk u zbatua nga militantët dhe drejtuesit e Partisë Demokratike, të cilët duhet ta themi në fakt se të paktën në rreth rrotullimin e Rogozhinës ishin këta të fundit të cilët bën pikërisht bllokimin me automjetet e tyre personale. Ka pasur vetëm një rast në fakt kur u njoftua për një ambulancë e cila mbërriti më njëherë në rreth rrotullimin e Rogozhinës, por doli që ishte një informacion i gabuar dhe stafi i mjekëve të cilët u paraqiten më njëherë në rreth rrotullimin e Rogozhinës u larguan pa asnjë person i cili të ishte raportuar i lënduar. Sa po përfundoi orari i protestës, më njëherë filloi edhe lëvizshmëria e automjeteve dhe aktualisht lëvizja në rreth rrotullimin e Rogozhinës vijon normale. Sa i takon shoqërimeve
në polici, si pas informacioneve para prake, për të konfirmuar atë pasën nga vendi i ngjarjes, sa që ku ishin edhe efektiv të shumë të policisë, nuk ka, pasi, si që këthashe dhe pak më sipër, protesta e zhvilluar në rreth rrotullimin e Rogozhinës, ishte një protest e cila u zhvillua në mënyrë fajsore. Nuk fati asnjë incident. Për fat dhe shumë mirë që spati incident. Faleminderit Edison Skënderi nga rreth rrotullimi i Rogozhinës. Lidhja e fundit, për të mbyllur edhe ne këtë rrethin e fundit të revolucionit të radhëve të opozitës sot, me Gjensila Kodrën, e cila temi ka ndjerur nga afër veprimet e policisë, më mbrëmë Gjensila, atëre policia pas paralajmëruar që do ndiqë protestën, nuk do lejonte blokimin në fakt ndodhi, por ana tjetër është që përjashto në një cicmis të vogël të mbikalimi Kamzës në vendet e tjera, situata ka qenë e qetë përveç faktit që temi u blokua trafiku në mënyrë konsiderueshme në gjithë akse për gati 3 orë. Çfarë informacione shkenë nga policia për atë çfarë ndodh më tutje me këtë që ndodhi sot? Pra do ketë, pam disa të shoqëruar në Bradhashesh, njoftime për shoqëruar tjerë ndoshta edhe në Milot. Incident në Tiranë ishin temi më të dukshme, ndoshta edhe për shkak se Tirana është Tirana. Pra çfarë do bëjë policia tani me këtë protestë cilën tha që do ta parandalonte, por në fakt vetëm e vëzhgoi nga larg? Mirëmbrëma Sokol, në fakt sikundër edhe në rreth rrotullimin e Bradhasheshit edhe në Tiranë pritet që të ketë shoqërime kryesisht të personave të cilët kundërshtuan punonjësit e policisë së rendit, por jo vetëm, edhe dogjën goma duke bllokuar në këtë formë edhe rreth rrotullimin tek kthesa e Kamzës apo i sheshit Shqiponja, aty ku momentalisht ne ndodhemi. Në fakt ka nisur edhe identifikimi personave të parë nga ana e policisë për të cilët ata që dogjën goma dhe në tensionet që patën me punonjësit e policisë, edhe pse këta të fundit në fakt patën një informacion dhe një urdhër mund themi nga drejtuesit e tyre që brenda një 3 orarshi aty ku kishin njoftuar dhe Partia Demokratike se do të bllokonin këto akse rrugore të mos ndërhynin dhe të mos përçanin mund themi apo të mos tensiononin në këtë lloj forme protestuesit. Por nëse protesta do të vijonte pas 3 orarshit që Partia Demokratike kishte njoftuar policinë e shtetit, në atë kohë do të kishte ndërhyrje nga forcat e rendit. Por duket se kjo gjë nuk ndodhi, në fakt për shkak se ata e mbyllën organizatorët e Partisë Demokratike dhe protestuesit e mbyllën këtë tubim brenda 3 orarësh që kishin lajmëruar, por gjithsesi shoqërimet do të vijojnë të jenë apo procedimet mund të themi nga ana e policisë do të vijojnë të jenë ende për sa i përket identifikimeve që duhet të bëjnë tashmë për gjithë ata protestues dhe ata tubues, të cilët jo vetëm kundërshtuan punonjësit e policisë, por dhe dogjën gomat e automjeteve në mes të rrugës, e kryesisht aty ku në Tiranë, në fakt që ishte një nga kryqëzimet apo një nga degëzimet që bllokuan për gati 3 orë, siç ishte ajo e mbikalimit të Kamzës. Por deri në këtë moment shoqërime nuk ka pasur, por që pritet të ketë shoqërime. Gjensila Kodra, të falenderoj për këtë lidhje, dhe me që po ta them këshu live, me që ti jenë në dy ditë e fundit në punë me ne, do doja të falenderoja për kontributin tënë gjatë gjithëre viteve në BC News. Të falenderoj shumë. Gjensila Kodra, në këtë raportim këtu në Real Story. Nërko, do kemi gati, besoj, edhe Flamur Nokën, i cili ka folur fundit në fund të revolucionit, me gjatë Skënder. Një koment për atë që s'ndodhi, sot, se kjo është rëndësishme. Gjithmonë këtë rast të Sokol, kur kemi komentuar atë që opozita ka quajtur mosbindje civile dhe sot mes tjera që pare se të vi këtu i futa një kërkim në Google, po them, dhe mjafton një kërkim në Google për të parë që kjo tokë fjallë është shpërdorur duke filluar nga vitit tashmë i largët 2016, paktën atë mundat gjejnë, do shta ka dhe para këtaj, ku si Berisha, ashtu dhe Basha në të kohë, premtonin ko pas kohe në mënyrë të alternuar njëri pas tjetrit, momentet ndryshme krizash dhe tensioni politik, që këte e tutje do të shihni që shqiptarës do ju binden më, do t'i nxjerrim rrugë, do bllokojmë Shqipërinë, do bllokojmë rrugët, do bllokojmë pagesën e faturave, do të filloj një stin e gjatë të asaj që ata në mënyrë të përsëritur e quajnë mosbindje civile. Tani, në qoftë se nuk do të duhet të ribëjmë nocionin e mosbindje civile, të paktën duhet të themi që kjo që ne pam sot, ashtu si që ajo që ne kemi parë të paktën në 10 herë të shkuar, aq sa mbajmë mend, nuk është një mosbindje civile. Kjo është një protest politike,
e disa personave të veshur me pushtet në opozit, që përdorin automjetet e tyre, që thrasin për krasit e tyre, dhe që blokojnë... Sakrifis është ajo, të vesh makinë 200 euro që të rizikohet nga përplasin e policin, sakrifis është ajo. Po, dakor, po, për te batutës, Sokol, problemi është që... Ta gjem, 200 euro makinë, në falë, ta gjem se qëfar për ndodhë, është më e rëndësishme, besoj, po, që qëfar është këj fenomen, qa emri duhet i vëm? Tani, mosbindje civile është kur e gjitha një lagjë ose një qytet, ose një fshat, ose një krahin, nuk paguan faturat e dritave, nuk paguan faturat e ujit, sepse thot, unë kam kaj shumë borxhe, nuk ja daldot, jetesa e shtrenjt, ose dhe arsye tjera. Mund ta inicoj dhe mund ta thras edhe një opozit mosbindjen civile, por problemi është që në qofë se ti automjetin të në të shtrenjt e vendos në një autostrad, ku kalojnë qindra mijë njerëz çdo ditë, dhe në atë moment ty të bashkohen disa qindra, atëherë këtu ka diçka që kërcet. Në qofë se ti po, si politikan, me automjetin tënd, dhe bashkë me automjetin tënd, nja 20.000 të tjerë, do të blokonin rrugën nga mbi kalimi i kaza Italias, deri tek kthesa e Kasharit, po themi, blokoj, në qofë se, je opozita që realisht ke marë 500.000 vota, je opozita që në këtë qytet ke mbi 250.000 vota në zgjedhjet e fundit. Tani më falë, ku janë këta njerëz? Sepse realisht këtu ka një masë gjithmonë shumë të vogël, pak qindra persona, që shfaqet me deputetet në krye, dhe që thotë shqiptarët po protestojnë në mënyrë civile dhe nuk po i binden shtetit. Ku janë shqiptarët? Ka po aq policë, operator, medjash dhe gazetar dhe reporter, në qofë se i numron, sa qka dhe protestus dhe deputet. Tani, nuk mund t'i e shqiptarët kaq, ne vërtet kemi rënë si popullsi tani, që na numron e në fundit. Po gjithsesi, me këto pak qindra njerëz, kjo nuk mund t'i e të mosbindje civile. Kjo është një protest politike, si që thetim me drejt, e fragmentuar nga i shiriti madhi njerëzve që mbush kohë pas kohë bulevardin dëshmor dhe kombit, tani e kanë thirrur ndryshe, kanë thonë, mos hajdeni me autobusën në Tiranë, do rrini aty ku jeni, do kapni rreth rrotullimin më të afërt, dhe do bëjmë protest aty. Megjithatë, tani, këtë e ka përdorë dhe opozita dikur, dishte goma, bënte jo tre ligjet e firit, e mban mend ti bllokimet e famshme. Po, ka ndodhë një herë në 2010. Ka ndodhë në 2010. Ndërkohë që tani... Një herë ka ndodhë. Tani, si që shkruan dhe një kolegë ju një me drejt, ose duhet ndrojnë veten, ose duhet ndrojnë popull, sepse realisht tu ka diçka që kërcet. Këtu nuk shkon diçka. Këtu por i bëjmë definicionin e mosbindje civile. Jo, ke mosbindje civile, unë mendoj që mentor, të pak në duhet jemi sinqert, Partia Demokratike ka akte mosbindje shumë, po akte mosbindje civile ka pak, të pak në kulturën e saj të protestave, që nga vidi, pleta temi, hapër, që nga vidi nëse një e këtej temi, zona ka qenë e pranishme, në njëherë për shpeshera ka qenë edhe e provokuar, shpeshera ka qenë dhe e merituar, në njëherë ka qenë më pak se sa duhet, por ajo që shikojmë, është ajo që thotë Skënderi, ajo që shikojmë në kësaj radhe është ka një disproporcion midis logjikës bërës së kësaj proteste dhe logjikës numrave që nuk dalin. Pra nëse ti bën një protest dhe bllokon, numri atyre që ti bllokon është shumë herë më i madh se numri atyre në cilët ti motivon, atëherë cili është sensi protestës? Shko për thyrë të këtë termi mosbindje civile, me afton të kujtojmë Dalai Lamën. Do thonë, a ishtë simboli i mosbindje civile, ku qytetarët parmatosur sfidoni një fuqit madhe kolonizuse, si që ishte Britanie madhe. Por, afër mëndë që kjo që pëndot nuk ka lidhje me protestat e Dalai Lamës, asë përshka këtë, po themi, të civilitetit leadershipit, pra Dalai Lamë, a ishte një me të vërtet një udhëheqës qytetar pa ambicie politike, as për nga moraliteti kauzës, të më thënë, a i kishte një kauzë edhe morale edhe komtare, kështu që për termin besoj që është kresisht e qarë që kjo është nuk ka lidhe me mosbindjen civile. Së dyti, në pikpamjet numrave, ajo që ju më pyetët, ne për shkak të eksperiencë gjatë si gazetar, kemi shumë shëmbuj nga praktika që në mund të ndërtojmë paralele, për shëmbull protesta Nano Ike 2004, se bëjë një vit për para... Shkurti 2004, 20 shkurti 2004. Êshtë një protest në cilën, dhe më thëmë, populli mu përshka konsumit që kishte qeverisja e majt e Zotit Nano, i adha Berishës shkatruar politikisht në 97, i adha shancin për të rikëtyrë në pushtet, dhe kishte numra, pra kishte
Bile kishte numra që shokuan vet Partinë Demokratike. Po, kishte një pranit madhe. Partinë Demokratike vet na mbaj mend, kam qenë atë protest, nuk ishin të shokuar nga numri, nuk priste një pjesëmarrje të tillë, sepse njerëzit erdhën vet. Eksakt. Dhe madje qarkullon form anekdote, domethënë ajo që zoti Ngjela, i cili ishte sekretari i marrëdhënieve publike atë me Partinë Demokratike, ishte për veprime të forta edhe për tyrën në qeverinë, kryeministri, por Berisha, i cili ishte i ri ndërtuar, i ri bër, pas atyre ngjarjeve të 98-s apo po le të them, ajo ishte protesta që nis, që shënoi, le të themi, po forcoi bindjen që Partia Demokratike po rikthehen pushtet. Po mund të pushtet. Një vit e ca para zgjedhjeve. Pasua edhe nga një sër masash tjera, ri themelimi të partisë, thirrje të trimëve, thirrje të atyre të vjetëve kundërshtarë të Berishës. Por në lidhje me këtë protestë do duhet të thënë që mbas arrestimit të zotit Meta, opozita PD plus Partinë e Lirisë kishte nevojë të bënte një akt fort. Dhe ky është një akt që ashtu siç e tha Skënderi, në vend që të sillte të mobilizojë shumë qytetarëve që vinin nga rrethet në kryeqytet, u zgjodh kjo formë e cila siguron një fotografi në kushtet e rrjeteve sociale, një fotografi që tregon masivitet. Pra fotografitë e qytetarëve ose protestues përballë kordonëve të policëve krijojnë idenë e një proteste, apo jo, e krijojnë idenë e një proteste. Madje në kushtet e këtyre rrjeteve sociale, fotografive me efekt, krijojnë edhe idenë e lajmit ndërkombëtar. Kjo është arsye pse edhe mediat ndërkombëtare e pasqyruan atë. Ndërkohë ata që ishin pjesëmarrësit real dhe të shumtë ishin spektatorë dhe viktima, do të thëshin qytetarët, cilët me mjete kishin duke frekuentuar ato rrugë, ato korridore rrugore të Shqipërisë. Dhe në këtë kuptim, kjo protest është një akt dëshpërimi, sepse të mund zhvilloheshin proteste të cilat presupozon që do të mobilizojë votat fjetura, votat elektoratit gri, ndërkohë kur forma e zgjedhur për shkak të mungesës burime, mungesës moralitetit, edhe mungesës leadershipit, janë të dy në burg. Janë të dy në burg, kështu që për këtë arsye krijon pakënaqësi. Dakord, nuk janë shuar për mendime të thjeshta, po gjithsesi ndikon. Krijon pakënaqësi, janë me mungesë më arsye, domethënë. Mungesa më arsye si qyteti Lindja Nikolla, po. Po, por krijon pakënaqësi tek qytetarët. Ju pasysh u zgjod dhe edhe një mbrëmje, domethënë që të mos kuptohen kush është pjesëmarrës, kush është protestues, kush është viktimë. Dhe në këtë kuptim, pra, unë mendoj që nuk u arrit përveç efektit fotografik, përveç përpjekjes për tregu vijimësi në sensin protestativ, unë nuk, apo eventualisht në i mesajji kërcënuar, shikoni, mos bëni këtë se ne mund të mobilizojmë, mund të blokojmë. Unë nuk shohë ndonjë efekt tjetër. Dhe çka është më shqetësuese? Unë imagjinoj, ne të gjithë imagjinojmë, jemi të bindur që ka një konsum të madh të smajtës në pushtet. Edhe në terma numerik, e majta ka qenë në 2021 ka qenë 48%. Pra, po flasim pikpamjet proporcionalit kombëtar. Imagjinoj që mendoj shumë pak, po pandehim pas konsumit 2021-2025. Dhe të arrish të shfaqësh një forcë opozitare kaq të dobët si kjo, me një konsum të madh të smajtës, por në fakt edhe me konsum të madh të zdjatës, është një lider që është 80 vjeç, afërsisht 80 vjeç. Jo, i festum 80 vjetorin apo? Festum të, po. E uruan bile. Domethënë po shkojmë në skenarin indonezian, domethënë pak a shumë të udhëzve me moshë të madhe pra që rikthehen pushtet në kohë kur jemi në mes të Evropës. Pra në kushtet kur ka një sens pak të madhe, ta përfaqësosh opozitën me numra ka të vetë. Pra përballë konsumit të majorancës thoni ka një konsum të leadershipit të opozitës. Sigurisht. Tregua kjo sot? Sigurisht, dhe kjo e bën më fajtor leadershipin e opozitës, sepse në qofse ta zëm kjo protestë do zhvillojnë fillim të qenit pushtet të Ramës, të 2013-2014, do ishte justifikueshme pjesëmarrje vogël, paradoksalisht protestat më të mëdha kanë qenë atëherë, më të masive, protesta kundër ato që quajtove lëndë kimike, armë kimike, protesta e studentëve, ndërsa këto po shkojnë në kurrën e një lloj marrje pengë opozitarizmit nga një grup, nga një leadership i cili nuk don që të largohet nga pushteti. Për hir të vërtetës, edhe veprimi i SPAK-ut, pse na duhet. Shikoj, të lutem, me lehen tënde, me që është hap një temë shumë të rëndësishme, pasi bëhet fjalë për leadershipin e opozitës, pra dy kryet kryesorë që sot janë njëri në arrest në Edinburgh,
Po të shkojmë një edhe për e publicitar, më pas të rikëtemi se të ndëgjëm që ka të në Flamur Noga në fund të revolucionit radhve, të flasim edhe për Fredi Belerin, i cili sot erdi triumfan Tiran, por Tirana e shpalli non grata. Rikëtemi pas pak. Dua të bëjmë dije se sot ka qenë një ditë e zezë për narkoregjimin dhe bandat e pushtetit. Të tmerruar, ata kanë sjell narkopolicin në çdo kryqëzim me qëllim që të intimidojnë opozitën. Por me këtë sjellje të tyre, ata s'kanë dërguar asgjë tjetër përveç se janë në panik dhe mosbindja civile ka filluar të jap frutet e veta. Qëndresa, rezistenca jon do të vazhdoj. Mosbindja civile do tjetë ajo që do t'i sjell zgjidhje Shqipëris dhe Shqiptarve. Qeveria teknike është alternativa. Mosbindja civile do të vazhdoj. Do t'ju njoftojmë. Futemi në këtë pjesë dytë me këtë deklarim zoti Noga dhe me padurimin tonë për të kuptuar cila është lëvizja e radhës dhe sigurisht që është duket serioze, Skënder, pasi edhe pashë zotin Blushi, që është shumë serioz në ato, në që ndinë të. Seriositeti Blushit të rast të thot shumë pak, me gjitha të, ju po evokonit lëvizjet tjera edhe të hershme të opozitës, që në konin gjeles të tjera. Unë do evokoj dy momente, faktikisht, që nuk i afroan mosbindjes civile, po që kanë shumë pjesmarje civile. Sëpse mosbindje civile, së kol, kërkon, mendoj unë, kërkon një vetdije që ne si Shqiptar nuk është sa i kemi. Pra kërkon që ne, veç e veç, të veprojmë kunder shtetit, kur ne e ndjejmë që duhet të bëjmë këtë gjë. Pra të dalim kunder ligjit dhe regulave me vetdije, dhe jo si rastit kur shkelim semaforin me të kuqe, ose bëjmë dhe kundravajtje tjetër, por me vetdije të dalim kunder shtetit, në mënyrë individuale, kundër një ligjit caktuar, patjetër, ose një aspekti caktuar të qeverisjes që ne nuk na pëlqen. Që lidhet me një veprim caktuar qeverisë. Por po të kujtoj dhe kujtoj dhe shikuesve që kjo kërkon që më së pari ti të reagosh si grup kur sheh një padrejtësi dhe më vonë të kesh dhe vetdijen që edhe në familjen tënde, edhe aty ku ti jeton, ose aty ku punon, ti të bësh një gjë. Ne nuk dalim kur për asnjë lloj, domethënë, ky popull nuk ka vetdije sociale, proteste. Ndaj asnjë padrejtësi. Dhe unë kujtoj vetëm dy raste. Ndoshta nuk e lexon njerëzit, ndoshta e ka apo si armët kimike, armët kimike po. Dhe protesta vetëm se Sokol, më fal, në 30 vite i ndëruar Sokol, kjo është shumë pak. Unë nuk di një rast tjetër kur spontanisht, ne si shqiptar, t'jemi derdhur rrugve për t'hedhur poshtë një aspekt të qeverisjes që s'na ka pëlqyer. Ne kemi qenë bashkë student dhjetorit, edhe po ta të dhjetorit të pluralizmit janë këto dy. Kjo i bie 34 vjet larg. Po, vërtet është. Tani shtri këto dy raste. Ka vdekur thua ti sensi protestë që atë. Nuk e kemi pas, jo pse kemi pas, nuk është se. Pra, nga faji opozitës. Nuk e kemi pas. Jo, natyrisht që opozita vepron në një shtrat të vdekur social këtu, që ne, që po, që shqiptarët, më fal, sepse pyetja që bëhet, la ta heqim opozitën nga fusha. Pyetja që bëhet sot është a ka arsye për të protestuar? Unë them që ka, absolutisht, sepse po ti je vendi më i varfër në Evropë, po e marr nga ana sociale, ekonomike, e nivelit jetesës, e dobësisë së administratës së shtetit, e fenomenit korrupsionit, e gjithë farë lloj aspektesh tjera. Mjafton të shohësh një anije që vjen me helme në Durrës dhe shoqatat e mjedisit duhet ishin në portin e Durrësit duke mbledh disa mira njerëz në një vend tjetër evropian. Gjithmonë nëse ato janë helme, ëh? Më fal, gjithmonë nëse ato janë, por tani mos i hym diskutimit a janë. Ka gjëra të tjera të cilat kërcasin dhe më shumë dhe që meritojnë reagim, po që ne nuk reagojmë. Le të jemi ndaj inflacionit. Kur keni parë një protest për mungesën e vendeve të punës këtu? Se tani këtu mund të kalojmë edhe në humor që punë ka apo s'ka profesionistë të tjerë, Po papunësia ka qenë në Shqipëri këto 30 vite në shifra, në numra dy shifror, gjithmonë mbi 10%. Dhe realisht ne s'kemi pas. Shiko ç'bëhet në Greqi. Një fëmijë djalë vritet nga policia dhe disa vite në fal. E gjithë Greqia nuk po flasim për popull. Jo, po flasim për natyrisht. Opozita vepron në këtë lloj
detyrohet edhe ajo të veproj, ashtu si që vepron dhe qeveria, ose kur qeveria ishte opozit. Por nga ana tjetër, unë prapi që ndroja sa që thash fillim, që kjo opozit që shkon dhe vë makinën aty në mes të autostradës, që nxjerr deputetët. Tu s'ka faj popull. Që nxjerr absolutisht, nuk ka faj popull se kauza është politike. Kauza është e tillë që duhet ti puna është kauzë drejta apo e duhet dalim ndër të tjera. Mund jetë drejt. Duhet dalim edhe kundër SPAK-ut, i cili për mua është i vetmi institucion dhe këtu po bëj një loj fjalësh, që i vetmi institucion që mund futet në nocionin e mosbindjes, po jo civile, ato e kanë penale, sepse është i vetmi segment i kësaj shoqërie që prodhon lajm dhe prodhon realisht lajm, jo si palët politike që grinden me styre me karrige në kuvend dhe situata mbetet ajo që ishte, po themi. Pra, por vajtja nëpër këto rreth rrotullimet, siç e shohun, dhe tentativa për t'i dhënë protestave të opozitës pak gjeografi, ka brënda, mendoj, edhe atë mesajin që lidhet me këtë që ne sa po folëm. Mesajin që në qofë se ju si shqiptar nuk vini tek ne në Tiran dhe të rëthojmë kryeministrin dhe të rëzojmë Edi Ramën, po mundohemi të vim ne tek ju, San Bradashesh, San Rogozhin, San Milocë. Po ai me kalishtë, sin Milocë Tiran. Problemi është se kur ti ke të njëtin kapacitet proteste, që ke dhe në bulevardin dhe shmorte kombit, pra, pak mira njerëz, një orë protest, thyem dy xhama dhe ikim gjithë në shtëpi sepse ikën furgonat, atëherë ti këtë mas njerëzish do ta ndash në këto rreth rrotullime dhe ajo do të duket edhe më e vogël se ç'është. Prandaj ky fragmentim nuk sjell shtim të pjesëmarrjes protestuesve. Ky fragmentim vetëm e bën pak më agresive protestën dhe më të vogël numër, sepse realisht në këtë panel kemi thënë shumë shpesh që paksimi i radhve të protestave opozitare do të sjell në thelb edhe egërsimin e asaj pjese të opozitës që del ende në shesh. Sepse sa më shumë, aq më pak nevoj ka për dhunë, sa më pak, aq më shumë ka nevoj për agresivitet. Okay. Mentor, do të flasim prapë këta, o të merë pa me Fredi Belerin? Temi interesante, shumë jo, Për këtë vetëm atë lapsusin e Dalai Lamas, do në duhet thoshim Mahatma Gandhi dhe gandizmi si lvizje protestative, ndoshta krahasimi me vetëvendosjen, në krahasimi me Kosovën. Do më thënë, është diçka interesante, do vetëvendosja ekzistoi si lëvizje, si lëvizje qytetare, pra nuk ishte regjistruar. Pati edhe aktet mos 15 vjet, po, dhe pati aktet civile në vitet e para. Po. E për hir të vërtetës, kam përshtypjen që në themel të po themi shembuje të mirë të kësaj lëvizjes vetëvendosje të mosbindjes civile apo të protestat më dha, qëndron historia gjatë e protestës në ish Jugosllavi e shqiptarve, edhe faktin që shikoni, ndoshta ajo prania perëndimore që i themeloi shtetin, themeloi institucionet, ka shërbyer edhe për të themeluar një shoqëri civile e cila kishte sens protestativ, kishte sens denoncues. Shoqëria jonë civile ka e Shqipërisë, pra ka sens raportues, pra bën raporte, bën monitorime dhe nuk e ka këtë dimensionin protestativ. Tu e pak më trosh, po du shta plëcoj dhe unë, më raportime dhe merë një lek, merë një projekt. Po sigurisht, me mbështetjen e bashkëmitore. Jo, që ta themi dhe këtë, se shoqëria civile në Shqipëri kjo është. Po kjo opozit është duke... Në fakt, shoqëria civile, dhe nuk duhet të humbi më kome këtë, se ti e ka vë shumë burë, shoqëria civile fakt sot, ose lëvizet civile sot, me thëmë vërtetën është parë vetëm një moment, kur një zotri, tek pur, i bërë gjyqin Fredi Belerit, më mirë se çka ka bërë Edi Rama. Nuk e di nëse e kemi kronikën e Fredi Belerit, i cili sot erdhi si Fredi Beleris, erdhi si eurodeputeti, pra ishte një farë rikthimi i tij triumfant, po në vend dafida me mori vezë, mori kost, po mori edhe akuza konkreta, akuza të cilat drejtësia qom Shqipëri qogur që nuk ka guxuar të avendosë atë para përgjegjësisë. Ndjekim kronikën. Fredi Beleri u rikthye në Tiranë si eurodeputet, por me hijen e rënd të së shkuarës. A, si ndihesh që ke? Po të mirë shehu në atje, si ndihesh, a? Zoti Beleri, ta po atë me ministrin Rama? Po të në gjithi së një amë e rëndë. Po të tërë të keshme, në rrugat me kushtë futi të deputet. Një qytetar rastësisht u gjen në hyrje të kuvendit për të kujtuar masakrën e Peshkëpis e për t'ia bërë të vështirë Belerit rikthimin e kryeqytetit shqiptar, si pjesë e një delegacioni deputetësh të Parlamentit Evropian për takimin e 18 të Komitetit të Stabilizim Asocimit BE Shqipëri. Ish kryebashkiaku i zgjedhur Himarës, dënuar për vjedhje votash, nuk bëri asnjë koment për asnjë pyetje.
por dalje ti pas takimeve në kryesi së bashku me eurodeputetet e tjerë, ishte edhe më e vështirë. Qytetari veç ofendimeve nga distanca e sulmoi dhe me veze kos. Qytetari rebeluar e ndoqi përgjatë gjithë bulevardit, duke hedhur kosin drejt Belerit. Rebelimi qytetarit Dila Vernela, i njohur në rrjetet sociale dhe si aktivist, shpjegoi arsyet që e çuan drejt sulmit të Belerit dhe ato lidhen me të shkuarën e 94-s, por edhe të fundit me dënimin për vjedhje votash. Sepse ka vrar njerëz, ka vrar në peshkëpi, harroni ushtarin, harroni oficerin, fatmir shehun, harroni për tentativën që deshit të vrasë në Longo, i harroni të gjitha këto. Harroni edhe që i ka shpëtuar burgut me procedura se duhet ishte në burgë. Harroni 200.000 shqiptarë që i kanë dëbuar nga Greqia vetëm dhe vetëm sepse kanë shkelur kufirin për bukën e gojës. Kurse ki ka vrarë gjithë ata njerëz dhe kur vje puna sot vjen këtu dhe na imponohet na ben kashilek me ndimën e evropianve. Që duhet ati dhe këte vend. Ka vjedhur vota më e dini të gjithë. Por ky nuk ishte i vetmi momenti si kleçën për Belerin me sa duket. Këtë të martë herët në mëngjes, delegacioni e eurodeputetve kishte të planifikuar një takim me kryeministrin Rama, por duke se kreu i qeverisë ka shmangur me qëllim institucionin, duke zhvilluar takimin në hotel. Te ky takim nuk ka qenë Beleri, edhe pse në fillim u tha se ai do të ishte pjesë të gjitha takimeve të parashikuara në agjendën zyrtare. Sot nuk isha ko për shkak protest, por një nga editorialet e mia kanë parashikuar që Fredi Beleri do të vinte këtu si eurodeputet dhe do të kërkonte të shkon. Ne kemi diskutuar apo jo? Dhe bashk, ajo, nëse mund t'i bëjmë një omazh këtij zotërisë, ky në fakt është tamam protestuesi profesionist pa qen profesionist, domethënë pa qen i paguar. Më i kthjellti protestues që ka Tirana. Sepse ky është ka mesazh. Ka Shqipëria ndoshta. Edhe Shqipëria. Ka Shqipëria memorie fenomenale. Absolutisht. Ky ka mesazh politik, logjika, po memorie fenomenale. Ky ka mesazh politik, ky është apartiak. Ky është pra i orientuar dhe i fokusuar qartë, që e di se për çfarë, cili është mesazhi kryesor i një proteste, qoftë individuale, qoftë në grup, se ky merr pjesë edhe protesta në grup. Ky është njeriu i atyre banderola me tekste, me tekste që janë tekstet forta dhe që janë kryesisht antisocialiste. Se kam menduar, ka qenë iluzion pa parë fotografinë se kush ishte që ndoshta kjo mund të kishte qenë aktivist socialist, por në fakt nuk është ashtu. Pra ky është, pra mund ta marrë çmimin. Jo, ky ka totalisht antiqeveritar. Pas foto, pas foto. Kam shtypi antiqeveritar, jo, kam shtypi që është. Ka marr pjesë në opozicion qytetare. Ky opozicion e anti e komplikon bisedën, kohë që unë mendoj që biseda është më e thjeshtë. Ky zotri mendon dhe shpreh ato që ai ndjen se janë vërteta për qeverinë, për bashkinë, se ka edhe me bashkinë është marrë, për opozitën, dhe për Fredi Beleri. Është një qenie aktive politike, është një memorie gjallë e aty e ngjarje që kanë ndodhur këto 30 vjet të pluralizmit shqiptar dhe i bën na bën nder ne, ndonse dhe na bën turprojmë se është vetëm ai, nuk janë shumë si ai. Këtë se dimë, se zotria në fjallë, zotin Ela në fakt rëzon tezën e Skënderit që nuk ka sens protestë Shqipërë. Praktikisht, më shumë sens se sa kjo, po të them, edhe spaku që e qoj, edhe drejtësia që gjoja e dënoj, nuk është dënuar dhe nuk është për drejtësi, për gjëra shumë më të rënda se ka që, dhe vdel kjo zotria dhe i bën një gjyq publik me kostë dhe me vezë, dhe ja thot vërtetat në sy. Pra le të themi, ti e dëgjoje, unë e dëgjoja, unë nuk ndoja isha person, nuk kam shumë aktivitete sociale. Është bërë asnjë gabim, ja tha gjitha që duhet të thoshte. Unë kam qenë peshkopi në prill të 94-s, domethënë dhe i mbaj mend gjërat, po zotria më kujtoi me një sens tjetër shumë bukur, pra futi 200.000 shqiptarë të përzon vetëm se kanë kaluar për hall. Pra ishte kjo është ndërgjegjja e kombit, ë? Unë thash antiqeveritar vetëm sepse mentori po thoshte në moment që shumica po mund të ishte socialist. Duke si prosocialist. Po realisht nuk ka asnjë lidhje me socialistët, është krejt kundër tyre në sensin që kur është për të numëruar diçka rreth një ministri, një tenderi, një diçka që atij nuk i pëlqen sepse unë e shoh është protagonist në rrjetet sociale. Dhe është del kudo, del në YouTube, del TikTok, del Facebook, del gjithandaj. Realisht është shumë i kthjellët
dhe bën përshtypje shkthyer ngjallët gazetarëve që marrin Vox Pop. Është shumë i kthjellët dhe çdo fenomen që e analizon me atë vetën, domethënë nga pikpamja e njeriu të rrugës dhe shqiptarit normal, po themi, shqiptarit standard, ka një kthjellësi të admirueshme, një kujtesë duket që është i lexuar dhe dalja aty kam përshtypjen dhe me atë enumeracionin që bëri, që ka bërë 1, 2, 3, 4, i kishte ju e pat, i kishte shumë trenditura edhe akuzat. Do të thot, ishte i kthjellët, pse e ngriti dorën dhe e goditi Fredi Beleri. Dhe e goditi me koste, me vezë. Me koste, me vezë, po. Pra, ajo që e goditi fort ishin fjalët e tij të rënda. Ajo ishte fjalët i kishte gur, po me dor kishte koste. Kjo e bën edhe më perëndimore protestën. Po, e drejtë. Një gjë që mund të them për atë që riktimin e Belerit si europarlamentar. Për i të vërtetës, pesha europarlamentarit të marrëdhënët e Shqipërisë me institucionet europiane është zvogluar. Pra në kushtet ku Shqipëria çel negociatat në dhjetor ka takimin e dytë. Pra është futur proces teknik. Pra nuk e ka humbur. Një nga 600 e ca. Dikur ne kishim gazet me një europarlamentar grek i cili fliste për lirimin e nanos, e kishim titullin kryesor, kupton, sepse kishte tjetër peshë. Kurse sot Beleri nuk përfaqëson atë, po themi, ndikim që mund të jetë në imazhin e Shqipërisë, dhe në një farë kuptimi duket që Rama i ka rregulluar marrëdhënjet me Greqinë. Se kjo është pika që mund të flasim dorë. Greqia ka hequr veton, ka hequr drejtën e vetës dhe Beleri. A shuhet e ka përcyer temi situata Beleri me Greqinë? Unë sigurisht, por në momentin që Greqia ka hequr veton, është kjo gjë është e sigurt, por Greqia vazhdon të vigjeloj që në momentin e arshëm, që mund të jetë pikërisht konferenca e dytë ndër qeveritarët dhe kushtohet politikës jashtme, ne mund të kemi kushtëzime të reja dhe një duke të zhurtar i lartë greke ka bërë të qartë. Jo, në konferenca e dytë, pra ai ka ngritur çështën e minoriteteve, pra që Greqia do t'i vëzhgojë çështën e minoriteteve, po në fakt Shqipëria kur vjen punët e minoritetit grek, unë mendoj që është deri diku shumë përpara, nuk po them kampione, por shumë përpara. Po, pa, ata kanë shndruar në temë të madhe që janë pjesë e Bashkimit Evropian, ëh? E pronave të shqiptarëve të. Nuk është puna thjesht përpara, Sokol. Puna është ta pranoj ai që ti je përpara. Se ky është problem leximi, e kupton? Dakor, po ku vjen temi ke politika e jashtme, te politikë, te çështje sigurisë të mbrojtjes, që është kapitulli i dytë që pritet të hapë sipas Prezidentës hungarese deri në muajin dhjetor, besoj që ai është kapitulli më i lehtë për Shqipërinë. Kapitulli i parë mbetet i rëndësishëm dhe për këtë ka qenë vërejtja e. Jo, Shqipëria është 100% e linjëzuar me Bashkimin Evropian. Jo, vërejtja e tij politikanë grek lidhet pikërisht me pronat e minoritetit. Po. Sa i përket Belerit, është hera e parë që ne pamë në një kontekst tjetër. Pra, jo në kontekstin e atij mikrofeudalit të zonës Bregut, sepse i tillë ka qenë shikuar, por në, si thua, në tuf, me një grup zyrtarësh evropian që as foli, as deklaroi diçka, dhe që bëri lajm jo për atë që tha për herë të parë, sepse ishte, ju e dini, ka qenë i preferuar i studiove, i podiumeve, i fushatave, i gjithçkaje, por për faktin se u godit me vezë dhe me kosë. Pra, është një paradigmë e cila është një metaforë edhe ai personi që e goditi dhe akuzoi, është një metaforë e cila tregon që realisht Beleri jashtë kontekstit himarës do të vlente dhe po vlen shumë pak. Ka folur për mediat greke, në fakt ka folur për edhe për vetvendosje, por problemi është që mund të flas me un besoj që duhet ta mbyllim se kemi një emision tjetër. Ju falenderoj të dyve, dy mentorëve të Skënder, po doja ta elaboroj pak fundin e asaj që tha Skënderi. Populli ynë ka një shprehje të burrë që thotë më mirë i parë fshatit se i fundit qytet. Zoti Beleri sot ishte realisht qytetari i fundit i Tiranës, ta tregoi ai zotria, jo me kostën, me vezët, po me fjalët që dha. Sot Fredi Beleri mund disi rrë deputet, por statura e tij në Tiranë ishte shumë e vogël. Shihemi nesër në orën 8, deri atëherë nga Sokol Balla, natën e mirë.